do të të javëve të fundit jemi njoftuar që herë një shtet, herë një tjetër kanë kërkuar që të mbeten masat për shkak të paknatësive të tyre për arsye të ndryshme. Tash ndoshta për shkak të diskrecionit diplomatik më mirë mos ti përmend sepse ne na duhet me i bind ato shtete. Qëndrimi i Gjermanisë është qartë proheqjes së masave. Këtë e kanë bërë publik disa herë dhe ka qenë një ndër shtetet që më së shumti ka insistuar që të largohen masat tash e një kohë. Tash ky duhet të jetë për fat të keq vendim unanim i Bashkimit Evropian dhe do të të javëve të fundit jemi njoftuar që herë një shtet, herë një tjetër kanë kërkuar që të mbeten masat për shkak të paknatësive të tyre për arsye të ndryshme. Tash ndoshta për shkak të diskrecionit diplomatik më mirë mos ti përmend sepse ne na duhet me i bind ato shtete. Dhe jo me i sulmu. A jeti punu ti me i bind? Absolutisht, do me thonë nuk ka takim, nuk ka angazhim, nuk ka telefonat, nuk ka samit ndërkombëtar, ku kjo nuk është çështja themelore të cilën e diskutoj. Por më duhet ta përmend që ka edhe shumë sentiment kundër brenda Bashkimit Evropian, sepse për kundër faktit që Kosova është 100% në linjë me politikën e jashtme dhe të sigurisë të Bashkimit Evropian, pra po flasë qoftë politikat e sankcioneve, qoftë vendimet e tjera që i merë BE-ja, nga njerë me zispresin një mos pajtim sa do të vogël me gjithë disa shtete në mënyrë që me u bloku vendimarja. Tipo du Gjermania po na do në të mirën në stilin që po do një hek masat. Kjo nuk do të thëtë që unë nuk jam lidere pro-evropiane. Po, e kënej... Dhe asësi nuk do të thëtë që nuk duhet me u vlerësu për pjekjet e liderve për me mbrojt të vlera. A mund Kosova me fitu në Aisen ose mës me hu pre-Evropës e jo vetëm ju si personalitet. Mirë është për Kosovë,